Përderisa ke këtë fuqin, këtë pushtetin, edhe ekipo ashtu edhe njerëz që t'ju dheqin dikasterët. Po, deklarimet e zyrtarëve të vetëvendosjes edhe atyre që kanë dalë, po i referon Haki Abazit, për shembull, edhe këto tash që dalin, nuk mund me qenë kaq jo relevante, ose kaq të pavërteta, kur i përbashkon një pikë që është mbledhja, grumbullimi e informacionit edhe filtrimi e informacionit për me ja transmetu kryeministit nëse kjo është lidhja e shkurtë. Po pse ki nevoj për shkurtë? Kjo ka nevoj sinqerisht për shkurtë. Po ka nevoj për arsye praktike për shkurtë. Me funksionu si ilegal për dhe i sot ti ki kretë institucionën edhe këtë dikasterët u dhezën për njëzën tu. Po pse ki nevoj me kriju një dejon që është ko, ose pëse se bënë dejonë për shkurtë zëvën së kryeministre. Po, ose se adin se për arsye na pe portretizojmë. Na pe portretizojmë një rol që ka mujtë me qenë normal, si, që thënë, një ilegal, apo? Një pozit ilegale. Ama mbrana partisë dhe mënyrës që shfunksionën një organizatë, ti nështë adën me pas një person të besushëm, i cili mbledh, krumbullon, klasifikon, ose filtron informata, dhe ti bjen ato që në më të rëndësishme. Për shambull, kur ka deklaru Haki Abazi që aja ka mojt evidenca për gjithë shka dhe takimet edhe për plaset matë vogla në grup parlamentar, ato jenë mbledhë në një dosjet cila u deponu të Albin Kurti. Kjo për arsye praktike, kjo për arsye praktike dhe mirë funksionimin organizatës, në shtati mund është me kriju një qasi personi. Organizatës po, po ju po, ama... Pse nuk e bën shefet kabinetit, për shambull? Shef kabinetit e merë në kryeministri, e merë në kryeministri, nëse e ki njeri ka është besu, organizatës edhe qeverisë, po këptan, po... Kjo mënyra e funksionimit që... Apo, ndërmet, Dibrani, ka dhe me legjitimu të qenë ridikush dhe me shpioni shefit, i thojnë qëta që e ka thuti. Dhe me dhonë me pas ka një dikën që ty ti shpionën këta punëtorë. Amo ti i me 50% jenë pushtet, do më këti institucionit i kitë tuar. Pse ke nevoj për informata ose për me shku mesaj rrët, për mes diku jashtë institucionë, për disa e ki këtë institucionë. Pse e 50%, pse e ki 57 deputet, pse e ki kaq ministra dhe dikasterët e tjera, ti si kryeministër e ki të pa mundshme me u marrë me si cilin për tjune. E tash merët Dion, Diona mund më marrë me këtë. Mund është një person të ndërmjetëm, me kruk, ama unë nuk përja legitimoj në funksionin kër ajo përzijet edhe në kek, edhe që thot aty kujdes me të ndejrët, edhe apo qapë qatë që e ka cilësu, si me thona jo, në punën, edhe qatë që i ka thonë përzijet. Edhe për reduktime të rrymës, durin një SMS, tash që në ndërhy. Duhëtun, unë nuk përsho kur gjo qatë që jo legjitime, nëse kjo kështë mund me kry funksionin e vetë. Partite e kalume, sidomos, për dëkë janë qof, i kanë me të krejt, për rolin e shikut. Edhe LDK-ja ma mati ka qenë një organizatë, dështë ase ma në menti, sigurimi atë dhevët është quajt, kanë qenë disko eksponentë romara e ata. Po bënë qënë si paralelizmë, po bënë aja... Po bënë se propaganda... E barazdesh më është diuna, diuna me shikë, ha po? Kupedin ti tash që kjo nuk e ka një rjetë njerëzve. Po ti kupedin. Kur funksionon që shtu. Kur funksionon që shtu. Kur i thot shefi i... Kur i thot shefi i kekut. Po, si urdhërat, dërgëm i pytjet, ja oja përgjigjet, kjo fletë që fa influenci ka. Po kjo praktik ka... Mënët me me uveqë dhe PR-in organizatës, PR-in e qeverisë. A kishë në smëndës minister të Zoti Mirena? Kjo praktik... Pobre, po, publike, ka gjenë, djetë. Ti, si zëvëndës ministë... Nuk i nevoj mu personisht me bo për shumë. Jo. Po. Duhet, ta aktualizohet. Si zëvëndës ministë, ti e di... Po pra, ti e di si zëvëndës ministë që në të njëtë nko... Dementia më ka rokës, më e mërë që ka ndohet. Si për studio, atë. Covid, si për studio. Masë 15 viteve kemi të jonë, e kemi të jonë në lakë. Zoti Mirena, Zoti Mirena, si trika e ka qibirinja se me sa kontrolloj mesajet mediatike mos bëni
Personalisht nga zoti Mirena, por edhe nga disa të tjerë këtu në këtë studio, që e kanë etiketuar këtë anë të panelit, që mua më duket jashtëzakonisht e pa drejt, si njerëz të pushtetit, njerëz të kësaj, njerëz të asaj. Unë e kuptoj. Ta identifikojmë si opozitë. Një minutë. Jo. Ka një ndryshim. Opozita ka një legjë. Po fakti që bëni që po tani jo, do më lësh ta mbaroj. Jo, do të më bëni shëli. Pastaj do të më jesh keq. Jo, do të them një shëli. Pastaj do të jap komplet hapsinën. Që ky është fakti. Si më njësoj, ti ke qenë zëvendës ministër edhe pastaj ka mbajtur ata. Mua nuk më mbajnë qendrim. Tash ju mbani një qendrim të caktuar. Pra, më më thon një fati i njerëzve që kanë guxim më të qendrim. Kështu që skipse jo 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 nuk jam absolutisht shkëç, unë isha këtu ja diçka tjetër se nuk e më lash ta mbaroja. Atëherë unë doja të thoja diçka tjetër, unë e kuptoj, njihet në psikologji. Njihet mirë në psikologji çfarë është reflektimi dhe pasqyrimi. Unë kuptoj që juve dy gjëra ka këtu. Një nuk vini nga gazetaria, është e qartë. Ej, t'ja përmerë është me njëre, atë me full për të jo nga gazetaria. Nuk vini nga gazetaria, se s'keni studiuar as gazetari. Njëre ka kriju gazetën e kështë të kujetë. E dyta, më e rëndësishme. E dyta, më e rëndësishme. Ose reflektoni në këtë anë. Për atë qicin, akina e mendim. Ose reflektoni në këtë anë të tavolinë. Nës komplekse tuaj, në qofë se juve nuk dini dot në televizor të flisni, pa i dhe logari dikuaj, unë dalë. Kështu që në qofë se, ja po da se nësot, hera e fundit që reflekton problemet e tua dhe komplekset e tua të kuar. Hera e fundit, ku flet me mua, flet me Alisën, ku flet me mua, flet me Alisën, pik, maroj, u kryë, dashti, qëtësi edhe ka mua rada. Ato diçka e mira dhe qiqe. Tani e ka mua radën rri atë. A ke dëgju mi mua zënë duke u koordinu kundër veteranëve të UQQ-s? Ose me respekt si gazetari që ke përpall, ose bollë më durova që na orientoni si njerëz të pushtetit. E fakti që unë se mendoj se ty nuk do të detyrimi është që unë jam njeri i pushtetit. A ke diçka që ushtarët e UQQ-s po ushtjen me konzerva që ti? Jo, tani se duhet të shtuam, kupton? Duhet mbyll kjo se është banale. Vetën Iliri është kolegu im gazetar, po ashtu i bën skopet. Po banalitet, ajo se s'ka shije, e tash ti më emision. Po ne mund të testojmë. Ne mos mundohet të kemë apo pyetje ne. A doni të flasim për gjëra? O zotri, a doni të flasim për temë? Edhe ti e ndrove temën se ti e etiketon si njerëz të pushtetit, a kupton? Po çfarë të drejtë? Po pushteti ti. Po kolaboron me gjykatën tash do opozitës. Un po thon ti e pushtetit. Po ti e pushtetit. Unë nuk ta akuzoj të ose tre, lem këtë temë. Një medium, i ka publiku këtu edhe ketë mediumet kësot të qosh, e merë guzimin, si kur me trunin me Fail Bajçinovçit, thu kjo është luft hibride, që nuk e din e asa luft hibride, me që kini një, ato i ka sënë dikush tjetër, unë nuk i zash, a shef jalan stop të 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 gjua, kur i thu t'i dojnë që ka më diku ketë media, i thu fake, ti flet me gjuar e pushtetit, edhe në automatikisht e kam të drejtën me të thonë, ti po flet me ti ja të palet i pushtetit. Në regu, e se u knaqë, unë kam për të tyrë që du të them që mua nuk më pëlqen kjo gjuhë dhe unë nuk mendoj që gazetarë duhet komunikojnë në këtë gjuhë, ti si e gazetarë komunikojnë në këtë mënyrë.